Dear President Herzog, Presidente Herzog, dear friends from Israel, të dashur miq nga Izraeli, që keni ardhur në Shqipëri. In his first and historical official visit, Albania considers Israel and the relations with the Jewish people. Shqipëria në marrëdhëniet me popullin hebre janë pjesë e historisë krenare të një vendi të vogël. Wrote a beautiful page. Dhe kanë shkruar një faqe shumë të bukur në historinë e botës, duke European country that qënë vendi europian i vetëm që kishte më shumë hebrej pas luftës dytë botërore se sa për para. Jemi shumë krenarë që para ardhësit tanë qofshin mësliman atë krishterë, ka përthyen çdo lloj kufizimi e paragjykimi fetar apo të një lloj tjetër dhe mbrojtën hebrejt dhe asnjë hebre nuk ju dorëzua nazistëve. Shqipëria u bë një vend ku ndryshe nga vende të tjera hebrejt nuk largoheshin, por vinin të gjenin miqësi, streh dhe mbrojtje. It's a bond of history that është një lidhje historie have always and will always be eager që gjithmonë kemi qenë e do të jemi të prirur ta forcojmë. Nga ana tjetër kemi qenë do të jemi e do të vazhdojmë të jemi për herë në mënyrë të palëkundur, kundër çdo forme e mënyre antisemitizmi, e po kështu kundër çdo lloj shprehjeje intolerance a paragjykimi kundër hebrejve. Of course, we are very much aware that jemi sigurisht shumë të vetëdijshëm se ajo çfarë po ndodh në territoret ku populli i Izraelit e populli i Palestinës jetojnë është absolutisht shumë e rëndë dhe është absolutisht diçka që duhet të marë fund së më shpejt. And on the other hand, we are very much aware. Nga ana tjetër, jemi mjaft të vetëdijshëm se kjo është më e lehtë të thuhet se të bëhet. E se lufta e fitoria kundër terrorit është shumë më e vështirë se sa të shmund të duket nga larg. Nga ana tjetër, megjithatë, Shqipëria ka qenë po kështu një mbështetëse mjaft e madhe e armë pushimit dhe e çdo përpjekjeje të mundshme për të sjellë në shtëpi pengjet e për të nisur një proces të ri për të mirën e të gjithë njerëzve. On the other hand, I am very, very keen to underline shumë i prirur të theksoj se ndërkohë që këto janë kohë mjaft të vështira për Izraelin, për popullin e tij e për të gjithë popujt që jetojnë atë kënd të botës, e ardhmja do të jetë me siguri një e ardhme e një Izraeli më të fort e më të sigurt e pa asnjë dyshim në një rajon më të begat e më të pashtë e vizionar. Ndërkohë jemi këtu krahapur për të mirëpritur të gjithë Izraelitët që duan të vinë
qofshin turist, a si përmarës, artist, shkrimtar, qofshin njerëz që meren me teknologjit të lartë, apo qoft edhe ata në mosh më të vjetër që duan të kenë shtëpin e tyre këtu në zemër të Europës, në breg të dy deteve, rrethuar nga shumë lumej, në një natyrë ku gjendë gjithçka brenda një hapësire shumë të vogël, të një vendi po kaq të vogël si Shqipëria. Bashkëpunimi ekonomik midis dy vendeve ka një potencial të jashtëzakonshëm për të zhvilluar me shpejtësi. Prirjet janë mjaft inkurajuese dhe të dukshme, por natyrisht është afërmend që mund të bëjmë shumë më tepër. Në fund jam shumë i lumtur që më së fundi kam presidentin këtu si mik, jo vetëm si presidenti i Izraelit, por edhe si një mik shumë i dashur e i vjetër që kam pasur privilegjin ta njoh shumë kohë më parë, kur ishte në llogoret e politikës së ditës në Izrael. Dhe është një kënaqësi e vërtet kesh mundësi të ulesh me të, ta dëgjosh e të mësosh prej ti. Një njëri mjaft i mençur, e shquar, një njëri me përvojë i cili ka në zemër miqësinë me Shqipërinë e me popullin shqiptar, dhe jam i sigurt që pas kësaj vizite do të jetë më i motivuar që të nxit forcimin edhe më shumë të kësaj marrëdhënieje të rëndësishme. Faleminderit Zoti President sërish. Faleminderit shumë, miku im, fjala është për ju. Faleminderit shumë, miku im i dashur, kryeministër Edi Rama, miku im Edi prej kaq shumë vitesh. Është nder dhe kënaqësi për mua që gjendem këtu në Shqipëri si presidenti i parë izraelit që bën vizitë qysh prej vendosjes së marrëdhënieve diplomatike të vendeve tona. Duat ju falenderoj për këtë mikpritje kaq të ngrohtë. Për mua është mjaft domethënëse që të jem mes miq në këtë kohë kaq të dhimbshme për Izraelin. U bë, po i afrohemi një vit që është prej kur Hamasi u bë në mënyrë brutale Izraelin, një vit që është prej kurse mira terrorist ndërhyjnë në vendin tonë, vranë egërsisht mira dhe rrëmbyen qindra izraelit dhe shtetas të huaj në Gaza. Dhe qysh prej asaj ditët të errët në fetor, Shqipëria është vendosur në mënyrë të palëkundur, është traditur në anën e duhur të historisë. I dashur kryeminister, vendi juaj ka treguar edhe njëherë që qëndron krah popullit izraelit, dhe ndërkohë që ne luftojmë të mbrojmë popullin, kufirin tonë dhe civilizimin tonë, e që luftojmë veçanërisht për ëndrën, për të sjellë paqe midis nesh e palestinezëve, me ëndrrën që të gjithë në rajon do të jetojnë në paqe. Puna jonë s'ka mbaruar ende, siç e përmendët. Pengjet ende mbahen në mënyrë mizore në Gaza, në një shkelje mjaft madhe të normave humanitare e ndërkombëtare. Që duhet bërë gjithçka në mundësin tonë për të sjellë në shtëpi të gjithë ata. Për fat të keq, po luftojmë në të njëjtën kohë më shumë se sa një armik terrorist. Dhe në fakt, fja e gjakut që lidh të gjithë agjentët e urrejtjes është Irani dhe fiksimi i tij mizor antisemit me shkatrimin e shtetit Izraeli. Dhe këtu në Shqipëri e dini mjaft mirë, e njihni mjaft mirë këtë regjim radikal. Por marrëdhëniet tona nuk fillojnë e mbarojnë aty.
Shqiptarët e hebrejtës që përmendet në mënyrë korrekte ndajnë një histori të gjatë, domethënë hebrejtë mbar Europës gjetën streh në Shqipëri gjatë Holokaustit, që është një dëshmi e traditës etike të rrënjosur thellë të shqiptarëve, të çdo besimi fetar, të shpirtit jashtëzakonshëm të popullit shqiptar. Kemi shumë për të mësuar tani më nga njëri tjetri. Kam shumë jam shumë i kënaqur që gjendem këtu e që eksplorojmë rrugë të reja për të shpëtuar lidhjet tona në të gjitha sferat e jetës me një rritje të konsiderueshme të konektivitetit tonë në shumë sfera të jetës, sidomos në pushtin ekonomik. Me mua këtu ka antar mjaft rëndësishëm biznesit izraelit në delegacion në këtë udhtim dhe kjo në fakt tregon shumë për aftësinë tonë. Jam shumë i kënaqur që pata mundësi që të diskutoja gjithë këto gjëra personalisht në diskutimet tona mjaft të frutshme sot edhe me presidentin tuaj, sidomos me ju. Në ju edin që jeni miku i një dashur, miku i shkëlqyer, dhe kombi Izraelit kur nuk do të haroj si ju dhe kombi shqiptar që ndruat krah nesh gjatë këtyre kohëve të vështira, kështu që më lejoni të mbyll fjalët e mia në shqip dhe naturisht të kërkoj ndjes në qoftë se nuk janë të thëna plotësisht mirë. Për mesin e vadushme ndër vita. Thank you very much. Faleminderit shumë. Faleminderit zoti president. Do të doja vetëm të shtoja që përveç dy fjalëve tona ju bëja një faleminderim mjaft të veçantë që keni sjell me vete Alon Ohel, nënën e një prej pengjeve me të cilën pata privilegj, të së cilës pata privilegjin ti kushtoj një libër artitimin, do të lutem që ai të kthehet në shtëpi e po kështu të mund të shohet e librin tim që më shpres, do të jetë një augur i mbar. Dhe thënë këtë dua të përcjell një mesazh mjaft vëllazëror për të gjithë prindrit e pengjeve, duke shprehur nga njëra anë ngushëllimet më të ndjera për të gjithë ata që kanë humbur fëmijët, kanë humbur të dashurit e tyre në këtë moment të tmerrshëm, e nga ana tjetër t'i uroj të gjithë të tjerëve të përqafojnë fëmijët e të dashurit e tyre sa më shpejt këtë jetë e mundur. E nuk bie dot dakord më shumë me çdo qytetar izraelit dhe hebre në botë, kur vjen fjala për nevojën që bota të kuptoj se tmerret dëshmitarët të cilave jemi e po kështu edhe shumë viktimave të panevojshme të kësaj lufte, ku kaq shumë të papajshëm po humbasin jetët për shkak të nevojës për të çrrënjosur këtë djall nga toka. Nuk ka nisur nga asgjëja, por ka nisur nga një tmerr që askush në botën e sotme nuk imaginonte që do të mund të shihte gjatë jetës së vetë, përveç se në një film a prej fantazive të atyre që prodhojnë filma. Këto pamje ta asaj dite, një dite mjaft e errët jo vetëm për Izraelin, por për të gjithë botën, ishin pamje që askush nuk duhet t'i harrojë. Dhe
the way through, kur flasim për apo kur flitet për zgjidhjen, gjithkusht duhet niset nga këto pamje. Në të kundërt, historia mund të përsëritet. Dhe ky më pas nuk do të ishte mëkati i Izraelit, por mëkati i gjithë njerëzimit. Faleminderit, faleminderit shumë.